në ekstrem, ja po kanë unë falim i fort me 10 polica për i brenda. Kjo zgjidhja do dalim vi ora 2 dalim. Ne po i brenda në fal. Fal. Ja dhe për pagesën dhe çdo gjë. Ra. Çdo gjë për ne deri në moment që dhe nuk kemi njoftim tjetër. Ndaj u detyruam që ta përshkallëzonin deri janë rreth 900 afërtar, 900 familje të qytetit Ballçit që nuk kanë zgjidhje ekonomike. Po është një show i radhës që ne të jemi me rrugëve ashtu siç kemi 9 muaj që jemi në rrugë. As Bonero, çka ke mbrapa? Jo mira. Jo ka mira. Jo ti rasti. Na ju do marrim para. Jo do zemër, do zemër, do zemër. Qeveria nuk do t'i abile. A ti marrim para? Do zemër, do zemër. Ja ku rat mshin. Do zemër. Fute ti drejt brenda, ti fute ti. Ja ti, ha ju do të do. Ti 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 do të do. Ka u të thirrë. Ku i ke bërë çukun? Ku i ke bërë çukun? Ne e kemi rënë në rrugën mbar. Sepse pa rrugën mbar tash kjo është. Mbas 3 vjetësh e pat që reagoi dhe kryetari më i madh i sindikatave Taf Koleci apo se pa reagimi dhe tha që un jam me mishe me shpirtë me gjatë që këto lek di marrin, po ka 3 vjet ka kaluar ta. Un jam një person, po dal tu para portës jam një person. Çdo vendim, qoftë edhe radikal, do vi, do rrih, do rrih sindikata apo do vi poshtë. Se po dhejmë punën me këtu, e këtu të vretaj. Hajde të dhejmë lartë, dhejmë atje të dhejmë atjet e sferat. Nuk e zgjidhja jo se vetë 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 sferat. Ne të dhejmë atje su. Do vi shteti, po zdo vi shteti. Ne të dhejmë atje. Se 100 i fermierë dhe mirë kvalitë atje dhe e zgjidhën ata. Po neve, kjo me jemi njimi veta. Unë do të them diçka tjetër që të jemi qartë. Mase un gabojm. Po ne vjen sot ta provojmë në qytet atje. Që të jemi qartë, më dëgjoj sekond. Ti ke antarin tënd këshilli sindikal atje dhe po le unë ne e kemi rënë në rrugën mbar. Sepse pa rrugën mbar tash kjo është. Mbas 3 vjetësh e pa që reagoi dhe kryetari më i madh i sindikatave Taf Koleci apo se pa reagimi dhe tha që un jam me mishe me shpirtë me gjatë që këto lek di marrin, po ka 3 vjet ka kaluar ta.